Në futbol që përzhvillohet në Gjermani. 16 ekipe tashmë janë kualifikuar në fazën e 1-8 dhe i kanë mësuar kundërshtarët e tyre. Për të biseduar për atë se çfarë ndodhi në fazën e grupeve, por edhe pritshmëritë për fazën e radhës, në studio me ne janë Ditlind Reshiti, ish futbollist dhe gazetarja Fitore Recaj. Përshëndetje, faleminderit që jeni në A-Live. Faleminderit edhe për ju ftesën. Atëherë, zgjidhni vetë se cili doni të filloni, por Fitore, mbase te, tashmë ka përfunduar faza e grupeve, si do ta përshkruaje këtë fazë dhe ndeshjet që u zhvilluan, sa ishin rezultatet të befasishme apo mbase të pritshme? Po, mendoj që ka pas befasi ma shumë kjo pjesa e grupeve, ka kombëtare të reja, që janë kualifikuar për herë parë, si për shembull është Gjeorgjia që dje arriti kualifikimin në rundin eliminator, po ashtu dhe ka befasi edhe në performancat e kombëtareve të cilat janë favorite, po ka edhe një kualifikime të kombëtare si Austria, e cila konsiderohet që është një ndër ekipet që ka bo befasi dhe pritet të jetë ndërkombëtarët më të vështira për rundin tjetër. Po ashtu të është edhe pjesa ku është kombëtarët favorite që do të ndeshën me njëra tjetërën, ku ka me pas befasi sepse do të eliminohen më të fortat më herët. Fatkesisht, po besoj që ka me pas ende befasi edhe gjatë rundit eliminator. Evropiani është i paparashikueshëm, pra nuk mujna me thonë që ka kombëtare dëpta, nuk mujna me thonë që ka ekip dëpt, gjitha këto që janë kualifikuar janë ekipet të forta dhe janë ekipet të komponuara mirë. Pra besoj që kena me pas ende lojt mira, nuk mujnë me thonë kush ka me konë që rikë finalisë, sepse ka me pas befasi. Po, natyrisht, Ditlind, po e shohim edhe një tabel të ekipeve që kanë shkuar tutje dhe atyre që tashmë kanë rënë dhe një koment të ndin lidhur me kombëtaren e Shqipërisë dhe paraqitjen e saj në këtë Evropian. Pa tjetër, zaten e misionit dhe dohet niste me paraqitjen e tifozëve shqiptarë, absolutisht shëmbullor në Gjermani, qindra raporterë kanë raportu vetëm për shqiptarë dhe tifozët shqiptarë për sjellet e tyre dhe për ata që kanë treguar si në brenda stadiumeve, po ashtu edhe jashtë stadiumeve. Edhe kombëtare e Shqipërisë pati një paraqitje dinjitoze, absolutisht duke ditur se në çfarë grupi ka marrë pjesë, ka pas kundërshtar kampion botëror dhe një nën kampion botëror, nga cilje edhe mori një pik. Paraqitjet kanë qenë dinjitoze, unë besoj se po të mos na kishin tradhtu emocionet në ndeshjen me Italinë, gjithashtu nuk do të ishte rezultatet cilin ne e morëm. Nuk ka qenë befasues paraqitja Shqipërisë, po rezultatet po. Pritshmëritë kanë qenë më të larta, realisht në atë paraqitjen e ekipit edhe kapacitetin që e kishte skuadra, por me gjitha të duke ditur kundërshtarët që kemi pas për balë, edhe duke pasë si Italia në një moment fundit arriti edhe të asiguroj kualifikimin kundër Kroacisë, do më thonë duhet të jemi të knaqën më ato që kemi të reguar në fushë. Shqipëria, unë po besoj se brenda kësaj dekade që po vjenë, do të kemi ende paraqitje tjera edhe në botërorën e Europiane. Është e vërtetë se në fakt, saherë që luan të Shqipëria dukej më shumë si kur ka më pak fatë se sa përgaditje, sepse performansa në kishtë e vërtetë të mirë dhe se cilën loj që e bëri për pak. Nuk fitonte ose barazonte. Po, duke pasë, ka pasë lojtarë për shumë si Broja, si Kumbulla, Ardian Ismailit, cilët kanë këthyrë nga një lëndime shumë gjata dhe shë lëndime cilët e kanë pamunësu paraqitjen sa më të mirë fizike në fushë, ndërsa Jasir Hasani nga i cili kemë pritë gjithë shqiptartë, ka pasë minutarë shumë pakte dhe është pa dhe rezultatin në fushë. Në du të me cekë lojtarë si Ilber Ramadanit, i cili ka pasur në 3 ndeshje, nëse nuk gaboj në diku 94% pasimeve të sakta, edhe diku 30 km të është përshkruar në fushë,
pastaj Aslani, Kristian Aslani, që ka qenë një super lojtar, sidomos është notu shumë lart në ndeshjen me Spanjën, duke u bë ball edhe një mesfushë të një kombëtare si Spanja. Mirë, po flasim pak për ndeshjet që janë zhvilluar dje, në fakt në grupi E ishte paksa më i diskutuari me që ishin të gjitha ekipet me mundësi, po të shkonin apo të binin, dhe ishte pritshme fitore që Ukraina të binte nga grupi si pas teje, në anën tjetër kemi Rumanin, Belgjikin edhe Slovakin që vazhduan tutje. Grupin E jemi duke folur, regjia nuk e di nëse... Thjesht vetëm këthene tabelen që ishte më herët, ju lutem. Ja, okej, shkojmë fitore. Nuk po thëmë që u konë edhe pritshme me kalu, po është një grup që se cila ekip ka kërku me dhonë maksimumin për mu kualifiku. Është edhe pritshme me konë me 4 pikës edhe mu eliminu, përshkak që i bjenë edhe tjetë ekipi por që i ko 4 pikë edhe eliminu, pra ndodhë për irë por në një evropian. Edhe Slovakia është në atë pozitë me plotë meritë, po ndoshtë është me thonë ma befasia është Rumania, cëta ka tregu një lojë kompakte, është një kepi organizuar mirë, nuk ka posë presion për kualifikim, gjithë që ka posë shumë qetë dhe ka zhvillu ndeshe shumë të mira, dhe pra ta dhe është në rundin eliminatorë. Do të më cekë se është diçka shumë interesante të grupi E. Arsyeja pse ndeshjet në çdo kompeticion, ndeshjet e fundit në grupe, luhen në një orar të njëjtë, është që të mos kemi kalkulime të pozitave. Mendon që kishte kalkulime në këtë grup, me Slovakia dhe Rumania luajtën barës dhe ishin... është folë shumë, ndoshta prej përfundimit të ndeshjeve të rrethit dytë, është folë që Rumania dhe Slovakia do të mund të shtrindoren me një tjetën që ta kënë një rezultat barabartë. Një është e njoftu një rast kur Algjerin, Gjermania dhe Austria e largojnë nga grupin e një botror me një rezultat 1-0 që një gol që shënohet minutën e 10 nëse zgaboj edhe nga e minutë vetëm shëtisin lojtartë ishte një sekuansë nëse mundi me gjetë në internet se nuk është se kemi mëri me e po. Edhe ndeshja Rumani-Slovakia dhe pse fokusi kryesor i futboldashtëve ka qenë në Belgjikë, Ukrajinë përshka këtë lojtarve të cilët janë paracitë në fush, ka qenë më të vërtet shumë, ka vend për diskutim, sepse nuk është se e kanë, janë shënë në dy gola shumë heret, një me penalti, ka pas shumë karton për vonesa, ka pas shumë ndërhyrje interesante që unë për veti, dhe pse jemi të folë për një kompeticion shumë të matë, kom dëshimet e mija se ata e kanë lujt atë lojen duke ditë se kontarët e vogla bëjnë kështu kalkulime sa për të arritur një rang më tutje, për më arrit një prestigj për ta për Slovakin, definitivisht unë besoj se brenda grupit e Belgjike dhe Ukrajina kanë qenë favorit për me kalu grupin, Slovakia dhe Rumania duke ditë dhe se mënyrën se si on kualifiku në Europian nuk është se është prit se do të kalojnë tutje, por besoj se UEFA do të duhet të bëj njëtën gjë si kur me Champions League për shembol, ku shorte ka pas gjdo cirkut garash, për ndryshe, këtu ka vend për kalkulime, sepse shumë skuadrat vogle kanë bërë kalkulime të tila. Mirë, okej, po flasim pak edhe për një ndeshje ajo në mes të Turqis dhe Republikës Çeke që u zhvillua mbrëm, Turqia fitoj 2-1, u shpërndon shumë karton në këtë loj, ja i kemi edhe disa pamje, pritej që fitore Turqia të kishte pun më të leht me Çekia mbeti me vetëm 10 lojtarë, por me gjithat doli ashtu, apo jo? Turqia e filloj mirë, dhe të e posë për asysh që kështë e një lojtarë ma shumë gjatë ndeshës, po nuk e di se u friksun me arritë rezultat pozitiv qysh ma herë, sepse kanë mujtë të shënojnë dhe të apërfundojnë ndeshën më herët, jo me pritë minutat e fundit për mi fitu 3 pikë.
një ndje komod gjatë lojës edhe i kanë dhonë shumë hapsirë qekve të sulmojnë. Base ideja që i kishin ekip Arda Güler edhe i bënd të të ndje shumë komod. Êshtë kesh mja dhonë presionin një 19 vjeqari cili nuk ka përvoj në kompeticione madhore. Pra, do të me marë përvojën, do të me mi dhonë përkraje edhe a i pjekët për vazhdimin. Por, që e këtë janë kanë më të dëptë, nuk kanë qenë shumë të saktë në sunmë edhe nuk kanë arritë me më poshtë, anipse e barazun rezultatin, po kanë sunmu vazhdimisht që diçka që Turqia e vendosi vetën në pozitë vështirë, po me këndërsun me në minutat e fundit arriti me shënu gollin fitus, po për mu kjo Turqi nuk bindë, nuk bindë për shkak që ja vështirësën vetit punë, atëherë kur nuk dohet. Dhe dohet me pas parasysh që në rundin tjetër ekipit nuk fali, nuk kalë ndeshje këthyse, mund të luet 90 minuta, 120 minuta, por ato ekipit nuk falin. Dhe ka një ekip shumë të vështirë për me më poshtë, mësej që është shorti ma i papërshtashëm për Turqinë, Austria ma apo ditë... Po do të jetë e vështirë me Austrinë, e vërtet. Ditlendë, 18 karton të ku... Të verë. Karton, jo, 2 të ku, 16 të verë, 18 në total. Tregom për intensitetin e lojes kjo dhe nervat, që... Unë më nëse shumica kartonve u shpërndohen në fundën e ndeshës. Në fundën e ndeshës, po, do më thonë, Turqit u mëndun, me qënë se nuk arritën me futbol me kry pun, atërë u mëndun pak fizikisht, do e ditë që Kia dhe ekipin e ka shumë fizik, do më thonë, njën shumica lejtarve janë edhe 7 gjatë, mirë po Turqia, jo vetë marrë da Gullerin, do e pasë në parasysë se në ekip ka një Qalanoglu ose Yıldız, të qëllun në Juventus dhe Miral, do të duhet të kryin të punë më heret. Kjo është pasoj shumë madhe për Turqin këta karton, sepse Qalanoglu nuk lunë kundër Austrisë. Ta Austria do të cekës është ai dark horse, që po i thajnë në terminologjin futbolit, është ekipi që para ka dalë në vend parë, para Francës dhe Hollandës, edhe po besoj që ka me qenë ndeshja ma interesante e fazës tjetër, dërsa për Turqinë do tjetë shumë mungese madhe, mungesa e kapitane Qalanoglu në një ndeshje që, si që tha dhe fitorja, aty nuk ka kalkulime, duhet fitosh ose i bën bagajet gati. Unë nuk bindë Turqia dhe për faktin se, për shambull, që Kia mënyrën se si është kualifiku, e kemi pasë në grupë me Shqipërinë, nuk ka qenë ekip pinës, shtu që Turqia dhe duhej që shumë letë ta kaloj këtë grupë, të mos ketë këtë problem. Gjithashtu duhet me cikë se këta janë në një anë me Anglinë edhe Italinë edhe Hollandën në fazën tjetër, shtu që nëse kanë fatë ta kaloj në Austrinë, ndoshtë ta mund të ndjekë fati i botrorit 2002 ku arritën edhe gjysfinalen, kapacitetin e kanë mundësit shumë të vogla. Deri më tani në këtë fazë të Euro 2024 fitore, kush po të duket si pretendenti kryesor për ta fituar kampionatin? Në ndërkohë, regjia, ju lutem nëse kemi ndo një tabel me ndeshjet e radhës, jo, me ndeshjet e radhës që do të luhen, okej, kjo është, flasim pas pak. Për këtë fitore, kush po të duket ekipi më serios për ta fituar Euron? Bas të lojës që i kanë shfaq, janë spanjolt. Pra janë shumë bindës, janë shumë ekip kompakte, shumë sunmuse, shumë dominant në lojë. Dhe po me efshti, ose me thonë me zërë, është kë pjesa e anës e majtimin, që janë gjitha kombëtarët e fortë. Do me thonë, kushdo që ka lënë për ballët, që thejmë ne, finale para finales. Pra edhe nëse kualifikohet Spanja, ka për ballë fitusin mes Gjermanisë dhe Danimarkës. Kështu që po supozojmë ditëlindë,
edhe një lojë Spanjë-Gjermani. Spanjë-Gjermani. Sepse Gjeorgjia përball Spanjës gjasat i ka shumë të vogla. Shumë vogla, por tu e posh për arsye që vet janë entuziazmi që e mposhtën Portugalinë, çka kanë. Dhe kjo është hera e parë që po merr pjesë. Gjeorgjia hera e parë që po merr pjesë dhe kalojnë fazën e grupeve. Po, dhe tu e posh për arsye që ne thonë e mujtëm Portugalinë pse mos më tentuë edhe Spanjë. Nuk kanë çka me hum, pra e kanë shfaq gjatë lojës që shpirtin luftarak, në guximin, besimin që mundë me imposht. Edhe pra nuk po them që plëtsish ka me pas edhe të letë Spanja. Ndo është ta fatë për Spanjën që është një kip me dobet se ata, por këtu ndeshë janë shumë serioze, pra edhe detajt e vogla e vendosin ndeshën. Po ashtu e shoh edhe nga ky ana tjetër që kemi me pas edhe nëse kalon Italia apo Anglia kemi me pas edhe një përsëritje të finales të Evropianit kaluar, Angli-Itali. Nuk e di, ndoshta edhe mundja me pas edhe Rumaninë befasi, Holanda nuk më ka bind për shkak që në son nuk është tregu cinike aq sa duhet, duke pas parasysh që ka lojtar shumë të mirë, shumë të ri, talenta. Po, se di pse kam përshtypjen që Austria kam i kalu këto e kombëtarët e forta. Po thëm prap, kemi edhe Francën, kemi edhe Portugalinë, pritshmëritë janë të mëdhoja për gjithë së cilën, prap e parashikueshme është, por me thonë, nga ajo që ka kemi po, Spanja është kombëtarja e cila ka tregu një ekip kompletume dhe duhet me pas parasysh. Po, të Spanja gjithë shka po funksionon në sulmi, mbrojtja, po, me fusha. Po, të Spanja është i munges, unë me ndoj personalisht të një qendrë sulmusi ose gëshenusi, që do tjetë penges shumë madhe në fazët tjera, tuk e ditë se për balë do të ketë ekipe si Gjermania, që për mu ka qenë ekipi më bindës, tuk e ditë se është edhe vendas. Me që fa, ditlinë Gjermania e kishtë grupin pakës më të lehtë se sa Spanja. Gjermania është ekipë në Spanjës The Clash of the Titans ishte. Po, është e vërtet, po me gjitha të Gjermania janë ekipë që punojnë si makineri edhe e krynë punën. Gjerman. Po, dhe më varsisht se me kanë është kundështar, ata e krynë punën e tyne, kishtë e lojtarë dhe më që kanë si Musiala dhe Toni Kroos, cilët unë mendoj se për mund personalisht janë favorit Gjermania edhe Franca, me gjithë se Franca ka dëshpru me paracitje në fazën e grupëve, të e pose parasysh pak edhe problemin që e kishtë edhe Kylian Mbappe, gjithashtu nuk do të harrohet kur Portugalia ka një super ekip, edhe personalisht mendoj se janë zhvesh nga ajo egoja e Cristiano Ronaldos, do më thonë nuk e kanë problem prezencën Ronaldos, nuk është se ishte shdo top ose shdo aksion të shkonte në këmbët e ti, edhe kjo do të, është Ronaldo është plus një, edhe besoj se në fazën tjetër Ronaldo do tjetë aktër shumë i rëndësishëm për Portugalinë. Gjithashtu problemet brenda ekipit të Belgjikës, unë do të më cekë, do e ditë se ka lojtarë të kalibrit shumë të naltë, mi po problemet me mos prezencën e portierit që prej aty bëndoj se kanë fillu, ose dje kishte një kur tifoz fillon të i fështlenin, ekipi u tërhoqë brenda, asë nuk shkoj të i përshëndet, është për mu është rasti parë, kur skuadra largohet nga i konfrontim me tifozët. Italia, si italiant në stil të tyre, se kënd fundit arritën kualifikimin, mos tishtë a i gol do të ishin skualifiku, edhe unë më ndoj se tuke po edhe ekipet që i ka, nuk është që di që Italia të përfundoj në finalet të kampionatë e Europian për sëri. Pra thua, Zvicra se sfidon dot? Jo, Zvicra përmëndoj unë se ka thuj edhe një rekord tjetër, ka qenë, do më thonë, është hera parë, ekipi parë, Europian, që në gjitha kompeticionet që ka marrë, të fundë që ka marrë pjesë, ka kalu fazën e grupeve, edhe Gjerdan Shaqiri do të me u cekë si lojtari i parë Europian që ka shenu golën se cilin në gjasht kompeticionet e fundit ku ka marrë pjesë. Kështu që si Zvicra si ekip po mendoj se e ka arrit maksimumin, personalisht mendoj se Angli, Itali të da kemi për baljen në qerek finale,
anglisë nëse nuk arrinë me i regullu problemet e brendshme në klub. Po, se për këtë desha ta komentojmë veç mas tashmë anglinë me që jemi edhe ka fundi i bisedës, po ditë lindë me që filove tashmë të klasësh për anglinë. Vetëm anglisë mundën me pas, si me thonë, eksperta ma shumë se shqiptartë në futbol. Nëse e ndjekim rrjetet sociale, ne po shohim se se cili po komenton, se cilin vendim po thuaj se të Southgate-it. Është e vërtet që ta kesh në ekip ngoçënuesin më të mirë të Gjermanisë, lojtarin më të mirë të Spanjës, lojtarin më të mirë të Anglisë, edhe të mos arrish të koordinosh, është definitivisht, unë mendoj se është mangësi e trajnerit. Pika numër 1 duhet ta ndrojnë pas kompeticionit, se nuk është se bëhet kompeticion. Duhet të ndryshohet sepse mendoj që kur kesh lojtar sulmues nuk mundesh mi u dhon detyra mbrojtëse. Pra kjo është taktika Southgate që po e përdor në Evropian në këto 3 ndeshjet e fazës së grupeve, ka përdor taktika mbrojtëse me lojtar të cilët i ka me aftësi sulmuese. Pra nuk mundesh mi u dhon detyra mbrojtëse kur ata kanë forcën për me sulmuar dhe për me shënu golla. Pra edhe kemi pasur një numër të vogël të gollave nga Anglia. Kjo e zbej shumë entuziasmin e tifozave dhe shpresën që ata mund me arrit titullin e kampionit evropian në fund. Edhe pse pritshmëritë vazhdimisht janë të larta dhe vazhdimisht është favorit kryesor në çdo kompeticion. Por, sidomos pas performancës në Euron e shkuar. Është hera parë që është hera parë që anglisht po thonë it's not coming home. Yeah, it's not. Janë sigurt. Do të bëj. Më mirë është me ul pritshmëritë sesa me i rrit pritshmëritë edhe me ashtu presionin tek ekipa, sepse tani po ndikon edhe tek lojtarët edhe në momentet që po dështojnë, sidomos kur e marrin parasysh që kanë dështuar në penalltinë në finale, kanë filluar ato nga smimet, bulizmi, drejt lojtarëve. Kjo është një problem që me të cilin Anglia balafaqohet jashtë fushës me presionin, jo vetëm të tifozve, por edhe të medjave, sepse në fillim të kampionatit, o, ekipi më i mirë, it will come home, e të tjera, po pastaj një loj që nuk luhet aqë mirë, fillon nga smimi dhe bulizmi e të tjera. Kjo është dështim i gjithë grupit mediatik të cilët funksionojnë për Kombëtarin. Pra, Kombëtaria nuk është ekipi i rëndëm. Kombëtaria është shteti vetë dhe nuk duhet të përullë, nuk duhet përqeshen. Lojtarët janë ata që ka nevoj për përkraje dhe në fund, edhe nëse eliminohen, janë ata që duhet përkraje për sëri, sepse nuk përfundan gjithka. Pra, dhe lojtarët kanë ata që edhe pse janë konë në finali, kanë dështu. Besoj që lojtarët anglisë kanë dëshirën e madhe për me arritë me fitu, me sjellë një trofe madhur në shtëpi. Por është puna dora e trajnerit të cila nuk po arrin me nxjerr më të mirën e këtyre lojtarëve. Sepse këta lojtarët mendoj që, po thëmë në atë stil pak më hajgare, edhe pa trajnere fitojnë. Sesa me këtë trajnere që e kanë. Dora e trenerit po vret, unë mendoj të Holanda, edhe pse paraqitjet e tyre nuk kanë qenë maksimum të e pasë parasysh se kanë pasë munges në moment fundit De Jong, Frank De Jong, një mesushor shumë i mirë edhe Kop Miners, një lojtar që me Atalantën kishtë një super sezon, është prit me qenë në ekipe dhe për ka problem të gjeja të lojtarin djecë që organizon lojen. Holanda, po unë besoj të kapaciteti tyre është shumë i nalt edhe sigurisht që do të kemi në gjithë finale. Aty është lënë rol shumë Koman, një trener që ndoshta me klube ka dështu, mirë po sa herë që ka qenë në udhëheqjet të Holandës, është hera tretë nëse zgaboj, Holanda ka qenë shumë kompakte, edhe ka pas paraqitje shumë të mira. Gjithashtu treneri të Austria, Ragnik ka bërë një super ekip, një super performant, të dhe pasë nëse ki ekip nuk duhen lojtarët ose emra si që edhe anglistëve nuk ju mëngojnë edhe në bank rezervë. Nërsa unë besoj që edhe italiantë janë të e pasoj e trenerit, paraqitjet i kanë shumë dopta, edhe pse ka lojtarë cilët kanë pasë paraqitje shumë të mirë si Barella apo Bastonit, cilët po mënohen se do të mund të ishin edhe në ekipin e parë. Si lojtarë unë do të kisha acek si lojtarë surprizë, në është sulmuesi i Gjorgjisë, për momentin është edhe
me kaudze, apo është gëlqenusi më i miri i Europionit, sepse me dy penalti, po me gjitha të ka qenë edhe lojtar shumë i mirë, ndërsa Jamal Musiala për mu dhe Gjermania, për mendimin tim, Gjermania shkon edhe dhe në finale dhe Musiala dhe tjetë lojtari i kompeticionit. Mirë, faleminderit shumë që ishit në A-Live sot dhe bëm këtë bised, vazhdoni të knaqeni deri në përfundim të Euros. Shumë faleminderit, shumë respekt. Në vazhdim shkues të ndëruar, do të shkëputemi për pak minuta marketing.